Si grup parlamentari, Partisë Demokratike të Kosovës, kemi vendosur që në javën e ardhshme të thrasim 3 debate parlamentare. Debati parë parlamentar do të jetë debati që ndëlidhet me dështimin e qeverisë për sigurimin e vaksinës. Juve ju kujtohet që kryeministri Kurti në programin e tij prezantoi që në vitin e parë të qeverisës do të arrijë 60% vaksinimit të popullsisë së Republikës së Kosovës. Dhe ju jeni dëshmitar që sot ai as edhe 60 vaksina nuk i ka siguru, e lere ma dhe në fund vitit vaksinohen 60% e popullsisë tonë në Republikën e Kosovës. Një gjë tjetër që është po ashtu mjaftë rëndësishme t'ja përkujtojmë edhe kryeministit Kurti, edhe partisë së tij, është që në programin e tyre Krejt dhe Drejt e ka pasë që në qysh në fillim të qeverisës tij do të bashkëpunojë ngushtë me Republikën e Shqipërisë për sigurimin e vaksinave për shtetarët e Republikës Kosovës. Dhe çka ka ndodhur? Ndodhi kundërta. Pra pikërisht zoti Kurti refuzoi fatkeqësisht ndihmën. Pra ne jemi dëshmitar që viti 2020 ka qenë viti humbur sa i përket arsimit në Republikën e Kosovës. Mirë, por në asnjë rrethon nuk mund ta tolerojmë dhe nuk mund ta lejojmë që edhe viti 2021 të jetë një vit i humbur. Është debati që ndërlidhet me situatën ekonomike në Republikën tonë. Pra, ende nuk e kemi një qartësi në implementimin e pakos për rime këmbi ekonomike, ende nuk kemi një qartësi se çka do të ndodhë me ata 60,000 qytetarë të Republikës e Kosovës që tashmë i kanë humbur kontratat e tyre nga punëdhënësi, pra në sektorin privat. Ende nuk kemi kurfar qartësie dhe strategjie të kësaj qeverie, qoftë edhe në fillimet e soja, pra se cila do tjetë pakoja e ardhshme për rimëkëmbjen e Republikës e Kosovës, cili do tjetë angazhimi i kësaj qeverie në mbështetjen e bizneseve, në mbështetjen e shumë qytetarëve të cilët tashmë bizneset e tyre kanë falementuar si rezultat i situatës e krijuar nga pandemia.